njetën e kësaj bote. Allahu din më së miri, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin. Allah e shpërblef doktorin për këtë legjerat. Na vazhdojna me pyetjet pare. Po, shpallon që tash po bëjë hoxhën ndërru me xhenet e Firdaus, inshallah. Allah ja ka për gjithë kohën me kohën e xhenetit që e kanë dhënë me neve. Pa unë bët kohë hoxhën ndërru, ne kam një pyetje privat që ka të bëjë pak me temën. Moderatorët ju kisha lutë në aksion. Kështu do thotë, ku më ditë që unë mu ka shko të rëzë dhe nëse ka ku me gabi. Ku më ditë që mu ka provu, dhe mu ka konfirmu një punë e mirë që e ku bo. A është kjo e shkollë e devotshmërisë, që shto e ka rridhë të gjyshë. Po do me ditë që e ka një vepër të pranume. Po me ditë që një vepër muslimani a e ka të pranume të Allahu Gjellëshanu apo jo, ajo pranime ka një gjurmë lën në trupin e tij, në zemrën e tij dhe në mendjen e tij. Ajo gjurmë që lën pranimin një veprës tek Allahu Gjellëshanu është me pasu qatë vepër edhe me disa vepra tjera të mira. Me thonë, le që e bën qatë vepër apet me një kënaqësi shumë të madhe dhe që Allahu një lloj freskie në zemrën tonde, tu se të gjitha ato barat, rëndësit më të mëdha në tokë që mi ka qenë mbi krahërorët e ty si pengesë, si dert, Allah t'i largon ta çon një lloj freskie në zemër. Kjo është shenja e parë që tregon se Allah ta ka pranuar atë ibadet, dhe në anën tjetër, si shpërblim që ta ka pranuar një ibadet, Allah ta sjell një derë tjetër në ibadeti ose të forcon edhe më tepër në çat ibadet. Kjo është shenja që tregon se këto dy shenja në kryesor që tregojnë se Allahu Gjallëshanu ja ka pranuar veprën e një robit të tij. Për shembull, kjo sadaka dikujt për hir të Allahu Gjallëshanu, tash qysh e din ti se Allah ta ka pranuar sadaka? Për shembull, nëse ajo sadakaja që ja ke dhënë ti dikujt me një sinqeritet të madh, shumë i ka bë dobi atij të varfër apo atij personi. Ja ke largu një breng, nëse ka qenë i sëmur, Allah ta ka qu bereqet u kun sebeb sadakaja jote ai mushuru. Nëse për shembull u kun bereqet sadakaja ti për shembull ai më arrit një dije apo një mjeshtërsim ju kalu. Kjo janë domethënë çka isharete, shenja që tregon se sinqeriteti sadakas tonë ka bërë që ai mushërute ai personi që i ka dhënë ti sadaka. Edhe kjo kur të e vren ti për shembull se ai njeri ka pas shumë dobi me atë sadakon tënde, ju kanë lecu një çështje që ka qenë delikate për ta apo ndonjë smundje edhe u shëruar nëpërmjet tij, atëherë kjo do me thonë tregon se sadakaja u pranu tek Allahu Gjallëshanu, sepse e ka gjetë dobinë e qasoj sadakas, e ka gjetë qaj i farfni që ka pranu prej tije. Edhe në anën tjetër, Allah ta mundëson, apet për shembull që një risk edhe ma tepër që i me dhunë ti sadaka. Veç kësaj, Allah që edhe risk tjetër përveç saj që ti me vazhdu do me thonë. Pa hiri, u da. Po, në rregull. Ndodh kja. Konë mirë pyetjet mi thonë vetë Hoxha. Konë mirë Hoxha mi thonë pyetjet shpejt vetë i kryt, tani me s'milon mongja, pëten qërë. Po fatmira unë ka vetë, a mundë t'i kush më nëzu. Drejtë. Ka vetë privat. Edhe për qëllë e fatmira ka hi Hoxha. Jesë për shoqës. Tërgoja, mund është lojfin privat? Që nuk dhe në Hoxha me hi? Se s'peshohën në komente. E ne si për thëtë nuk është... që madhë, vanini për lavë këtë po që... Mund që është po se përfërit një pyetjet, mundi me dhamë selam, atje për mos më shku një në mikjetë, se valaj kam shumë pyetje, në privat edhe në komente, për shaf, dhe lexojmë inshallah.
Unë kisha shpërzu rastin, se sa shpejt e shpejt, bani një fëllove dhe e bo Elham, është travel agjensi më toket, për numre, më toket se që ashtot. Selamu alaikum. Aleikum, selam. Inshallah jeni tonë mirë. Alhamdulillah, mirë. A thash mirë, vlla, thash mirë? Po. Ata që janë interesu për numre, për ase, më pojnë fallav, në të njekin. Shpërbleft, Allah i shpërbleft për këto fjallë të hoxhës, Allah i është shkallën më të naltë në xhenën Firdaus. Amin. Miru me hoxhën fare, se di shka ndalë me hoxhën. Po dalë Fatmine për e thirin privat, për shkak se nuk po mund me hi. Sigurisht i kush është të përdojnë. Allah i dash po, nuk po den, du të mja dërgu privat. Linkin. Ja kom dërgu. Hoxhën e kena për herë të parë, nuk pëjdena lasë sene të shkojnë të, e kështë se edhe na kanë bado pyetje shumë interesante gjëmati, edhe gjëmati do po pyetje të mira në pishaf, agim, pishaf do pyetje të mira këto. Edhe El Kasimin e kena këto, Radio El Kalimin. Alhamdulillah, ma herët e patëm një live. E Fatmiri ka e to ky hoxh? Duke se i prezererit është. Okay. Besimtari Allahut e një ma mirë. Se di o ladra, nuk e di. O presën. O presën. Aleikum selam, agemi. Mirë, alhamdulillah, ti, si je, abeb. Nuk e di shka ndodhi me hoxhën, ju ndarë të dha përgjigjen, edhe o gjallas për i në horti, rahas për i. Po nashta ka ndry pahiri të qyshu dollë, përse po e nashta. Aleikum selam, o gjargen. Aleikum selam. Me sa pse erdhë, o gja? Po që. Po erdhë, o gja. Alhamdulillah. O gja? Assalamu alaikum. Aleikum selam, o gja. Qa ndodhi o gja me ty, e? Pa dashje më radhë telefoni. Rego, o gja. Qile ka mirë në gjësë përshijes? Qila. Po. Që faria që ta është vjerë, o gjo ki pyqe shumë vore ta shpiteje, ti që shi i je përgjigjet. Po i marim disa pyetje, së është problem. Edhe kam qenë më muni rahat o gjo, po nish rahat o gjo, i mirë. Si të lodhë shë gjo, se di shka, lirish mu mi me ndalë. Vesh po më me shej o gjo. Po o gjo, bërëm fare. Po, selamu alaikum edhe njëherë. Kena shumë pyetje me gjithë. Përgjigjen e mur ai vlla që është pyet. Po, e ka marrë përgjigjen, inshallah. Veç hoqë, na kena një thonje të vjetër, i të në reqatët më shkurta. Përgjigjet, atë pak pa shkurt me onë hapësie tjerve. Do mundomi, inshallah. Një pyetje privat po e lexoj, është një sekundë.
O energjinin e kena këto. Thot, apo dëgjona? Po. Po, Thot kështu, selam aleikum, sot duke pastruar e kam gjetë një vezë në obor, unë s'kam as pula e as kushit e mis nuk kam pula. Kam t'i muaj që jem smu. E kam hum punën dhe ende se kam marrë vetën. Analizat më dalin relativisht mirë. Realisht kam qenë gati të ore që jem smu. Po këto 2 mujt e fundit jam ka vdes. Allah e shëroft, Allah e forcoft, Allah i qoftë rrugdalje prej nga sepret, inshallah. Po nëse e ka gjetë atë vezë diçka dhe në atë vezë gjen diçka të shkrume, apo në atë vo është i lidhun diçka, e ka lidh dikush diçka, apo ka shru dikush diçka në to, le të kënon të sfidohen felekun edhe nasin, le të thënë ato, s'është problem, ai nuk i bën dëm kur gjë, ndoshta është edhe ajo dikush që është mundu mi bën ndonjë keq nëpërmjet sehret atij. Nëse ajo voja masi që e thënë ai, masi që kur të lexon të spidoven Ajetul Kursin, felekun edhe nasin, shkakton tek ai një lloj rahatije dhe më mirë, atëherë inshallah me lejen e Allahut e ka të i kalu këtë sprovë. Allah të shpërblet. Një motë muslimane thot, depresioni është sprovë. Depresioni është sprovë, mirë po depresionin shumica njerëzve sot janë duke përjetu për shkak të qasjeve të tyre ndaj shumë harame që nuk i kanë parasysh se ata janë duke e shkaktu hidhrimin e Allahu xhaleshanhu, apo që se kanë fare derse janë të gjinohe. Andaj depresioni vjen edhe për shkak të gjinoheve të tepërta, atëherë edhe vijnë ngarkesat. Normal që ngarkesa si ngarkesë diçka është që çdo njeri mundet me përjetu në jetën e tij, edhe njeriu devotshëm, edhe pejgamberët kanë përjetuar nga një ngarkesa. Mirë po, kjo nuk do të thosë se ato ngarkesa nuk të i kalon nëpërmjet duave, mbështetjes ndaj Allahu xhaleshanu me ibadete me namaz. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çdo problem që ka pas diçka në jetën e kësaj bote, ka marrë abdes edhe është lidh me një herë namaz dhe ka kërkuar ndihmën e Allahu xhaleshanu përmjet namazit. Nëse ne praktikojmë kështu çdo vështirësi për me të i kalu, me lejen e Allahu xhaleshanu të i kalon edhe ngarkesat largohen. Allah shpërblet, thot një vëlla, musliman thot, kur robi qanë për gjinohëve të veta, është shenjë mirë. Shumë është shenjë mirë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar një hadith të vërtet se nuk ka mundësi ta përshkruajë zjarri i xhenemit një sy që ka nga frika ndaj Allahut xhaleshanu. Pra trupi i tij është i mbrojtur prej prekjes së zjarrit të xhenemit në ditën e Kiametit. Bile në disa ethera të vërteta prej sahabëve dhe prej selefit është parë se një pikë e loti që nxjerr një njeri i devotshëm prej frikës ndaj Allahut xhaleshanu, ajo pikë e loti i shuan detra të mëdha të zjarrit të xhenemit në botën e pasajme. Ka një pyetje rreth mestit, nga një vëlla, musliman thot, unë punoj jashtë, tash është dimër, thot marr mest mbi çorapa, mirë po i mbathi prap këpucët për më falë. A do të me marrë mestin mbi çorapa apo mbi këpucë? Lejohet edhe mbi çorapa edhe mbi këpucë, mirë po kurzohen që këpucë me qenë të pastërta. Ta kontrolloj poshtë këpucëve, mos ka shkel ndonjë ndytësirë, kafshë apo diçka tjetër. Nëse i ka të pastërta poshtë, atë lejohet me dhon mes edhe mbi këpucë apo mbi çizme, nëse janë për shembull tash dimër që veshën shumica njerëzve dhe kanë vërtësi për mi hek ato gjatë punës, lejohet edhe mbi çizme me dhon mes, nëse fillim ka marr abdes, i ka la kumt, i ka vesh çorapa dhe ka dhon mes, atë lejohet edhe me dhon mbi këpucë. Me pas frikë, me fal namaz natës, një këshill për lyp të shkurt. Namazi natës është namazi më i vlefshëm prej farzeve. Allahu xhaleshanu shumë ka lavdëruar robërit e vet në Kur'an që e falin namazin e natës. Si për shembull një prej këtyre ajeteve thot Allahu xhaleshanu: "Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmat rabbi", është i barabart ai i cili natën e çon në këmbë duke lexuar Kur'an dhe duke shpresuar mëshirën e Allahut dhe që ka frikë botën e pastajme, me atë që nuk është kësaj lloji, nuk e ka këtë lloj imani. Kul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun, thuaj është i barabart ai që din me atë që nuk din, inma yatadhakkaru ulul albab, me të vërtetë me këto vetëdijson vetëm zotët e mendjes së mirëfillt. Ky ajet kuranor ka zbrit për Uthmanin radhiyallahu anhu, i cili ka bërë hat me Kur'anin brenda 2 rekateve komplet.
Një motër pyet, thot, a bën Ramazanin me pague, shkaku i shëndetit kronik. Mirë po atë pagesë me apo motrës për shkak që nuk i ka kushtet e mira. Po nëse smundja nuk ka shpresë që të shërohet dhe ndonjë mjek sinqert, domethënë ka ndalu agjërimin dhe se ka tregu se agjërimi shkakton dëm në trupin ton, atëherë nëse ka mundësi Ramazan që ajo është smundja është përkohshme dhe ke mundësi pas Ramazanit me agjëru, agjëron. Nëse s'ke mundësi për shkak se smundja është e vazhdueshme dhe e mëron, po atëherë shpagun për çdo ditë, edhe nëse motra është e varfër, nuk ka nevojë të domosdoshme për gjërat elementare të kësaj jete, si ushqim e pije, atëherë lejohet me ia dhon shpagimin e agjërimit motrës. Allah musliman thot, selam aleikum, hoq, unë po falë në punë, mirë po më thonë shumica që nuk ka sevape, unë po në dhe turnit. Nuk ka sevape namazin punë. Po, qështu po thot? Jo, namazi ka sevap, kudo që të falësh. Edhe nëse falësh në fush, edhe nëse falësh në kodër, edhe nëse falësh në shtëpi. Mirë po, namazi me xhamat dallon, shpërblimi namazit me xhamat, me një namaz që njeriu falet në vendin e punës së tij apo në shtëpinë e tij, është me 25 gradë. 25 grada ka vlerë namazi xhamatit prej namazit të rëndom, që fal dikush vetmas në vendin e punës apo në shtëpinë e tij. Mirë po, patjetër se namazi ka shpërblim te Allahu xhaleshanu, pa marrë parasysh kudo që të falësh. Një koment, inshallah më kuptojnë, që shpër lexoj, thot, hoq, sa herë bëj mëkate, për herë qa për gjëna që bëj, dhe halë, qanë, si që në herë që e banë mëkate, një këshilë. Kjo është një shenjë mirë, inshallah, që për çdo herë që ti bën mëkat, Allah të ka shpërbly me një pishmanllok të sinqert mes teje dhe Allahut, dhe ky pishmanlloku i muslimanit kur e bën një mëkat, aq më tepër ngritet, domethënë lartësohet, aq më tepër edhe shkakton qarjen nga Allahu prej frikës ndaj Allahu xhaleshanu. Andaj inshallah ti ke një dhunti që ta ka dhuruar Allahu xhaleshanu, edhe mundoju ta ruash këtë dhunti edhe vazhdoje në këtë mënyrë sa të vjen mëkat, çaj para Allahu xhaleshanu dhe kërko falje dhe pendim tek Ai. Një pyetje privat thot kështu. Pas të hon namazin me imam, a do të me përsëritë në suret, apo vetëm me hesht? Nëse janë namazet që lexon në to heshtje, sikurse namazi drekës edhe i qëndis, gjithçka do të me lexua edhe na. Do të me lexua edhe ilhamin, do të me lexua edhe subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal ala, do të me lexua tejatin, do të me lexua salavatet dhe çdo sen tjetër. Dërsa namazit me zo, sikurse është namazi sabat, akşamit dhe yatsis, mendimi më i sakt është që kur imami lexon Fatihan, atëherë ai lexim është edhe për ata që janë falën mas tij, atëherë ai mjafton me ndëgju imamin duke lexu Fatihan edhe surën. Nuk ka nevojë ai me lexu Fatihan pas tij ose me përsërit surën me to bashk, mirë po vetëm përqendrohet në dëgjim. Ndërsa në rekatin e tretë dhe në rekatin e katërt, kur imami hesht, nuk lexon me zo, atëherë e kemi obligim ne të lexojmë Fatihan mes vete. Paria, kompyllën. O gjë, po bisin edhe në komendë këto, ma që është natë e madhe, a tu të njëtër me agjeru? Nuk ka nevojë me agjeru njeri për këtë lloj net që në realitet dhe në esencë janë nuk kanë bazë në Islam. Është pa dyshim se nata Isras dhe Mirajit është natë e madhe, një prej mrekullive më të mëdha të Allahu xhaleshanu që i ka realizuar nga tek pejgamberi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po mendimi më i saktë i dietarëve të Islam, sidomos atyre dietarëve që kanë komentuar librin e Allahu xhaleshanu prej mufessirëve sikurse Imam Taberiu, Ibn Abi Hatimi, Sufjan Thauriu, Ibn Kathiri, Imam Kurtubiu, Begawiu, këta koloset e mëdhej prej dietarëve të tefsirit, secili prej tyre në librat e tyre ka treguar se kjo natë kur ka ndodhur nata Isras dhe Mirajit nuk dihet, sepse Allahu xhaleshanu vetë ka kallëzuar në ajetin e parë në kapitullin Al-Isra, ka thënë subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. I lartëmadhruar qoftë Allah i cili ngriti robën e tij në një natë
nga Mesgjidi Harami, nga Qabja dhe e qoj deri në Mesgjid el Aqsa. Këtu ka ardhur në një natë, në trajtën e pashquar. Do me thonë që nuk di cila natë është ajo. Allah e ka mbajt sekret. Ka dashur kjo natë me mbet sekret kur kush mos me di cila natë ka qenë ajo. Andaj edhe sahabët duke kuptu urtësitë e shprehjeve të gjuhës arabe, nuk kanë hulumtu dhe nuk kanë pyetur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam cilën natë ka qenë Isra dhe Miraji. Edhe as nuk e kanë përkujtu, as nuk e kanë festu. Mirë po i kanë besu si mrekulli që i kanë ndodhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mirë po nuk kanë pyetur cilën natë ka qenë me çfarë date. Andaj edhe gjejmë se dietarët e tefsirit kanë treguar mos pajtimi kur ka qenë ajo natë, nata Isra Mirajit. Çdo herë duke potencuar në trajtën thuhet se ka qenë para hijretit 2 muaj, thuhet se ka qenë para hijretit 1 vjet, thuhet se ka qenë para hijretit 4 vite, thuhet pas vitin e 4 pas shpalljes, thuhet. Domethënë këtë këto metoda të shprehjet në gjuhën arabe që ne përkthejmë si thuhet, janë metoda që nuk ka argument diçka saktë që përkufizon cilën natë ka qenë nata Isra's dhe Mirajit. Dhe si e tillë, kjo do me thonë definimi apo përcaktimi se nata Isra's dhe Mirajit ka qenë sonte, nuk ka bazë në Islam. Mirë po edhe pse muslimanët këto, dikush nëse ka prej dietarëve që ka parashik këto si diçka që do të me ekzistu në umetin Islam, të dihet për shembull nata 15 e Rexhepit si nata Isra's dhe Mirajit, kjo nuk do të thotë se ne duhet ta festojmë këtë natë, sepse në esencë nuk dihet kur është kjo natë, mirë po më shpejt nashta nëse kanë vendosur këtë datë për Isra'n dhe Mirajit, nashta e kanë pas për qëllim që mos të harrohet rëndësia e mrekullisë së kësaj nate dhe çdo gjë që ka ndodhur me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam kur ka ateruar në qiellin e parë, në qiellin e dytë, në qiellin e tretë, çka ka pa ato bisedat e tij me pejgamberët edhe gjithë ato mrekulli tjera që ka pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra, nëse është vendosi kjo datë, është vendosur më tepër me qëllim që muslimanët mos ta harrojnë rëndësinë e kësaj ngjarjeje, e jo që kjo nuk kupton që muslimanët do të festojnë apo ta veçojnë me agjërim, sepse kjo nuk ka bazë në Islam. Wallahi, të shpërbler të gjë. Pare. Po, hoxhë në besoj që ti se çka do të thonë call center me panu. Po. Një motor thot nuk ka gjëre për shkak se punon në call center, për shkak se këtu ka mashtrimin punë, do të bojnë kënaqësi sot moja. A kam gjëna që nuk ka gjëroj sepse me lëm punën e më agjeru thot nuk më për shkak se më bën familje. Jo, nëse ajo që puna që e bën ajo nuk shkakton kurfar probleme shëndetësor tek ajo, ka haram mos më agjeru. Dhe hin gjëna. Do të më agjeru me çdo kusht. Kjo nuk është arsye për mos më agjeru. Ju zëta është të lexojmë inshallah. Ky vëlla thot çka të bëj vëlla ko ka ndonë me gruën dhe pas ka dashur shumë. Edhe po lyp një këshill, po thot që kam pasojat dhe han po vull shumë për shkak të ndarjes. Se ka 4-5 vende ku më të në shkruan, më nxjerr për mbledh aty gjysh. Ka pasojat çfarë pasoje ka? Do me thonë si nga po jetoj shumë keq. Ndarjen po e përjetoj shumë keq. Po nëse ki ndo me njëherë, me një shkurozim, se ki ndo do me thonë riherë në afate të ndryshme kohore, se për shembull para një vjetë njerë e ki ndo, para se mi plotsu 3 muaj dit, e ki kthy apet. Ka shku një kohë ki kalu mirë, pas 2 vjetë për shembull ki shkurozu apet. Nëse se ki bo që shtu 3 herë, se ki shkurozu në këtë mënyrë, në periuda të ndryshme kohore 3 herë, te e ki të drejtën apet me kthy. Kthej apet gruan. Wallahi është problem. Pare, një motor po thot, jam një motor, a me pranohet namazin nëse kam heq vetlat. Pyetja kështu është që. Hjekja vetlave është një prej kërcënimeve, është një prej veprave që në to pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar se ka kërcënim të madh prej anës Allahu xhallahu xhanu. Një grua që hjek vetlat pa kurfar ndonjë arsye, pa ndonjë shëmtim fytyrën e saj, pse don mi imitu dikon prej artisteve apo prej fotomodeleve që apo dione, apo për shkak se ka vezvese dhe don me tregu me ndryshu pamjen e saj pa kurfar defekti që ka në fytyrën e saj, veç pse ju ka tek me ndrysh fytyrën e saj apo pamjen e saj apo vetlat mi ia dhon
kaje ndryshe apo për shembull ndryshe diçka, atëherë kjo do me thonë hin mallkimin e Allahut. Allah ka mallku ato gra që i hekin vetllat pa arsye. Nëse kjo është pjesa dërmuese dietare Islam, ndalojnë rrethsisht jekjen e vetllave pa ndonjë arsye. Ata që kanë leju në raste shumë specifike, si për shembull nëse për shembull gruaja i ka shumë vetllat e trasha, i ka të ngjitura njëra me tjetrin dhe kjo shkakton shëmtim në fytyrën e saj dhe ftoje në marrëdhëniet e tij mes saj dhe burrit. Atëherë për m'i dhon pak pamje më të bukur vetes, i lejohet asaj pak a shumë me hjek diçka mi tollu ato që mos me shkaktu marrë deri te ndalja mes saj dhe burrit. Mirë pa kurfar arsye tjetër shariatike përveç kësaj, veç se qysh e bëjnë shumica grave në kohën e sodit apo femrave, pse dojnë me ndryshu llukën e saj apo pamjen e saj apo me emitu dikon, kjo hin në mallkimin Allahu xhaleshanu. Namazin a e pranon Allahu xhaleshanu, a nuk e pranon? Na shpresojnë inshallah se namazin e saj Allah ja pranon, mirë po ajo është vazhdimisht në mallkimin e Allahut. Ajo është vazhdimisht në mallkimin e Allahut xhaleshanu, andaj ky mallkim i Allahut, nëse nuk dëshiron mi shkaktu asaj problemet që ndoshta edhe namazin me lon, se një grua që është në mallkimin e Allahut, Allah nuk don me pranu kur gjë prej saj. Ndoshta ai ti fillim e bën, mirë po dikur me kalimin e kohës nëse s'ki sinqeritet, spendohesh tek Allahu xhaleshanu, atëherë Allahu dënon edhe duke lënë namazin komplet. Allah i shpërblet të gjë. Pare apo më dëgjon? Po, Fatmir. Me sta mënojnë shumë hoxhen, mramta edhe 2 pyetje 3 edhe ta lirojmë hoxhen se shumë u bë tepër. Hoxha, bën edhe 2 pyetje 3 edhe Po, s'është problem edhe 2-3 pyetje. Është një pyetje ndihshme, hoxh. Thotë selam aleikum, deshta me pyet, a lejohet me bë ultrazon në zemrës, domthonë EKG-et me futë te doktori, në mungesë të femrave. Domthonë pacienti është femër, mirë po personi që e bën EKG është mashkull. Nëse në vendin ku është ajo nuk ka asnjë femër që e bën këto, atëherë në mënyrë detyrueme, atëherë në shoqërimin e burrit saj apo ndonjë mahremit saj le të shkon le të bën, s'është problem. Mirë po patjetër është kusht që njëherë me hulumtu, me gjetë, edhe nëse është larg vendit saj, për hir të Allahut xhaleshanu me udhtu, me shku aty ku ka gra apo ku këtë EKG e bojnë gratë, do me thonë mjeket, për hir të Allahut xhaleshanu me marr këtë përsipër edhe me shku dikun tjetër. Mirë po nëse nuk ka mundësi të me udhtu me shku dikun tjetër apo atëherë në çdo kush do të me pas shoqërimin e saj dikon që e ka halal, burrin, babën, vllahun, miqin e kështu me radhë, as se si me shku ajo vet. Pyetja para fundit thotë kështu. A lejohet hoxhës me bë duan e martesës, kurorëzimit nëse në pranin nusja nuk është e mbuluar, domethënë nuk ka Pulesën islame. Po. Një hoxhi mirëfill nuk do të me pranu një sen tjetër. Një hoxhi mirëfill që ka frikë Allahun xhaleshanuhu, ai do të më tregu edhe me karakterin e tij të fortë. Edhe do të me kurzu që atë qift mu mbulu, sidomos ajo atë femër, edhe pse nuk është e mbuluar në jetën e saj të përditshme, për hir të fjalëve të Allahut xhaleshanu, për hir të kësaj kurore që është diçka e shenjtë tek Allahu xhaleshanu, nuk përbesoj që është diçka problem, asaj i kushton ku me ditë sa për 10 minuta me qit një shamie dhe me vesh një rrobë gjerë para hoxhës derisa të kryet ceremonia e kurorëzimit. Nëse ajo me çdo kusht kurorëzon që unë nuk du me qit shamin, pse s'po du me qit shamin, atëherë edhe hoxha s'bën me marr pjesë. Është të bëjnë një korrigjim pyetjes hoxhë dënon që mos të hinë në hak motrës. Thot shpjegojnë mirë, i kërkoj halal motrës. Nuk është EKG, thot ultrazoni. Çfarë do kontrolle tjetër që lypset mund që zu diçka në trup, diçka në një pjesë organ trupit, do me thonë është më e mire, është esencë është që do të me kërku mashkull me shku te mashkujt, mjek, femrat te femrat. Edhe nëse kjo kushton pak atyre, do të me sakrifiku për hir të Allahut, se Allah na ka dhënë neve shumë vullneti të panumërta, pa meritat tona. Andaj nuk është kur gjë ndonjëherë ti me sakrifiku për Allahun xhaleshanu, me kërku shërime në mënyrë halal. Jo me të parë më dorëzu se kom që të ofër mije edhe po shkoj te mjeku.
Kjo është një sprovë që që se kë më herët, Allah don me ta sprovu devotshmërinë. I devotshme nuk dorëzohet, i devotshme lyp rrugdalje. I devotshme me sprovën e parë nuk shkon me njëherë, nuk futet si pa kokë në haram. Po mundohet me gjetë rrugdalje, e lut Allahun xhaleshanu, bon sabër, pyet, interesohet derisa e gjen dikon që është mjekë për atë punën që dëshiroj të kontrollohet. Nëse nuk gjen hiç fare, pas gjithë interesimit të madh, pas gjithë atyre sebepeve tjera, atëherë kjo është domosdoshmërisht shkon edhe mirë po me qatë kurs që e përmenda më herët, patjetër do të me pas me veti burrin, vllahun, babën apo dikon tjetër. Ai kurse si vetë me shku. Dhe një kompet, më ka rënë sy fare, është shumë. Hoxha, nështë të për lexon komentin. Spesho, urnaç, lexon dikon, le të lexon dikon. Por kur femra e hek shamin, çfarë ndodh, hoxha? Femra që ka qenë mbulu me mjek shamin, vetëm se ju ka qas hidhrimit Allahu xhallashanuhu, dhe ka bërë gjinohen më të madh që nuk i përkat asaj, dhe ajo është vazhdimisht në hidhrimin e Allahu xhallashanuhu. Ja. Allah ja zot, Allah e pa. Koment unë e vllau që unë do për gruas, do thonë kjo është shkaku që i runda. Shkaku shamis. Aha. Atëre pyetja fundit hoxhë nderuar, të familja jeme nuk më bën halal dhe nuk janë dakord që unë ju bëj davet atyre. Me këshillon se çfarë të bëj. Ti me vazhdu davetin, mirë po me urtësi dhe butësi. Jo me rigorozitet dhe vrasësi. Me përkujtu herë pas here. Nëse ata irriton prej davetit ton, atëherë ndroje metodën, ndroje qasjen e davetit. Mundom ju afru atyre me gjëra tjera, për shembull. Bën diçka që më ja përfitu zemrat atyre. Për shembull, çdo njeri ka një pika të dobta që nëse dikush bën diçka, ai ja përfiton zemrën. Andaj edhe ti, po ma merr mendja që ke mundësi me ditë pak a shumë, cilat janë pikat e dobta të babës, nanës, motrës, vllat që nëse kishe boti ato ja kishe realizu një jetë, pak a shumë ja kishe bo qefin atyre. Duke ja bo qefin me diçka që është halal, kjo është një plus për ty që ti me ja qel derën vetet atyre davetit për ata me ta marrë fjalën ty. Mirë po, daveti kur qysh të bën mundal, me vazhdu me davet, mirë po, me urtësi, me butësi, me lutje ndaj Allah xhaleshanu, namaze që Allah më udhëzua ata, edhe më munu mi bo aspekte tjera të mirësisë ndaj tyre që ata me pa që nuk është çështja që ti veç po thirr me gojë, po në të njëjtën kohë ti edhe njeri i mirë që me të vërtet për ja don të mirën atyre, duke ju shërby atyre, duke ju ndihmu atyre kështu me radhë. Atëherë me pyetje pa përfundojmë për Fatmir, mos ta mundojmë hoxhën. Po. E na lutim Zotit që hoxhës dërun t'ja shpërblej kohën që ka përshpërblet edhe juve për ftesën. Lusë Allahu xhaleshanu që këtë ligjërat të ketë pranuar Allahu xhaleshanu tek ai dhe që të ketë dobi për neve dhe për gjithë ata që kanë dëgjuar me vëmendje. Amen. Hoxha, kam edhe një pyetje të fundit. A na vjen apet në live në thirr? Inshallah, veç për momentin do të më jep pak kohë se jam me disa projekte tjera dhe me disa punë. Mirë po na mes veti kontaktojmë në WhatsApp apo me kitë vllau, atëherë caktojmë ndonjëherë inshallah ndonjë datë, po jo që tash ti me njerë se tash po afrohet Ramazani, unë aty në Jordani ngarku me xhami edhe me disa aktivitete tjera. Nashta në Ramazan na i natë kështu diçka na i bëj fresk. Ti pse të pyeta hoxha pse na ke kënaqur? Na ke kënaqur me ligjërate, me këshilla, Allahi të shpërblet. Amin inshallah, gjithë Allah i shpërblet. E dëgjojmë inshallah. Të xhamati që të bëjnë dua që Allah ta ruaj hoxhën e nderuar pishinit keq se mashallah na ka jeshu ekranat. Allah i shpërblet gjithëve, Allah i rujt edhe juve, Allah ju pranoft lutjet e juve edhe na boft edhe më të mirë se që ju mendoni për neve. Allah babin, Allah shpërblet hoxhën. Allah dorë sukses. Allah shpërblet hoxhë, Allah të boft kushime pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Amin gjithëve inshallah, ju gjithashtu, Allah shpërblet. Hoxha, dhe me dal X-in e ki lartë. X-in e ki hoxha.